Banka e Shqipërisë vendosi të lehtësoj politikën monetare përmes uljes së normës bazë të interesit. Gradualisht, inflacioni pritet të rritet vitin e ardhshëm dhe të shkojë drejt objektivit 3%. Këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë në mbledhjen e sotme vendosi të ulë me 0.25% normën bazë të interesit nga niveli 3% në nivelin e 2.75%. Të ulë me 0.25% normën interesit të depozitës një ditore nga niveli 2% në nivelin e 1.75% dhe gjithashtu të ulë me 0.25% normën interesit të kredis një ditore nga niveli 4% në nivelin e 3.75%. Duke u ndalur tek ecuria e ekonomisë shqiptare, guvernatori Sejko u shpreh se niveli kredis në 3 mujorin e tretë ka shënuar nivelin më të lartë më shumë se një dekade. Rritja vjetore e kredis regjistroi nivelin e 16.8% në 3 mujorin e tretë, duke shënuar dhe nivelin më të lartë më shumë se një dekade. Ashtu si dhe më parë, zjerimi kredis vazhdon të nëzitet nga kreditimi në lek dhe të jeti orientuar drejt plotësimit nevojave të bizneseve për investime dhe të individeve për blerje pronash. Po ashtu raporti i kredive me probleme dhjon që ndroj pra niveleve minimale të më shumë se një dekade, duke ilustruar një cilësi të mirë dhe të qëndrushme të kredis me probleme. Sejko u shpreh se kursi këmbimi të lekut ndaj euros vijon të shfaqë tendenca forcimi. Megjithatë, këto tendenca sipas tij kanë ardhur në zbehje krahasuar me vitin paraardhës dhe ndikimi i tyre në kurs është zbutur nga një pranim më e madhe e Bankës së Shqipërisë në tregun valutor.